duhet me çdo kusht të mbajmë njerëz të lidhur me bujqësinë, duhet ta nxisim bujqësinë. Minimalisht këtij sektorit duhet i heqim çdo lloj takset. Ky është edhe koncepti që po aplikohet sot në Europë. Madje jepen edhe para për t'i bërë njerëzit që jetojnë në fshat. Sepse nga fshati vjet në qytet do të futesh, mund të futesh në një fabrikë të punosh atje, edhe tekstile, edhe këpucë, edhe për punim peshkut. Por që nga qyteti shkoj njëri të mbaj lop, edhe të provoj perime, është i çike vështirë. Prandaj mundësisht çdo taks që paguan fermerit duhet ta bëjmë zero. Kjo është që të mos kemi asnjë lloj diskutimi dhe ne përshëndesim jo atë që iniciativë, akoma më tepër presim që në 2019 të realizoj ministria juaj, të heqi edhe taksat mbi karburantin, çdo lloj takse ta bëj zero. Mjafton që ato njerëz të vazhdojnë të na prodhojnë ushqime dhe të vazhdojnë të qëndrojnë në fshat, sepse janë burim i jashtëzakonshëm fermerët për çdo qytetrim.